Katundet arbëreshe është ekspozita që u hap në Muzeun Historik Kombëtar. Veshjet e trashëguara prej qindra vitesh, vallet arbëreshe, shtegtimi I tyre, si dhe mënyra e jetesës në Italinë Jugore, I gjeni të ekspozuara në muret e muzeut. Për drejtorin e këtij muzeu, kjo ekspozitë është një rëndësie të veçantë, pasi pasqyron shpirtin arbëresh. Katundi është zemra e arbëreshëve, pra është pikërisht gura folklorike, është etnografia, janë rrëfenjat prej të cilëve kanë lindur edhe veprat më të mëdha të letërsisë shqiptare. Nëpërmjet se ekspozite, synojmë së pari njofjen nga ana e publikut shqiptar të katuneve arbëreshe, që sa herë që ata shkojnë në Italinë e Jugut të dinë që aty ka një zëmër që re fort, që është zëmër e arbëreshve, ku prej mund të mësojnë shumë dhe mund të shikojnë format e vjetër arkaike të dialektit të gjuhës së tyre, edhe të veshjeve arkaike të tyre dhe të gjithë çfarë tjetër që lidhet me kulturën shpirtërore të arbëreshve. Ekspozita është konceptuar si një mesazh për të gjithë shqiptarët në botë, me dëshirën për të mos e harruar kurrë kombin. Kjo ekspozitë do të jetë e hapur për disa ditë për të mirëpritur publikun e saj.